Avokati i zotit Berisha, një prej avokatëve, zoti Sokol Mëngjesi, ka mbritur sot në gjykat për të ankimuar vendimin e SPAK për mos lejimin e pjesëmarrjes së ish kryeministrit në seancat plenare. Apo jo? Cilat janë informacionet, Klodi? Po, atër zyrtarisht, vetëm afro 30 minuta më parë, avokati Sokol Mëngjesi është njëri nga dy avokatët që përfaqëson interesat e ish-kryeministrit Sali Berisha, u paraqit në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar dhe paraqiti një ankim kundër vendimit të SPAK që ka të bëjë pikërisht me një vendimarrje të prokurorisë posaçme e cila nuk pranoi kërkesën e zotit Berisha për ta lejuar atë për të marrë pjesë në seancat plenare. Prokurorët në vendimin që News 24 ka disponuar jepin të gjitha argumentat se se zoti Berisha nuk mund të lejoj për të marrë pjesë në seancë plenare, sepse si pas tyre, masa e sigurisë arrest në shtëpi do të hunte si pas prokurorve kuptimin e saj, për derisa zoti Berisha në kushtet ku ndodhet, pra në masën arrestit në shtëpi, do duhet të barazohet me të gjithë të paraburgosurit e tjerë, të cilët në masa të tilla sigurie nuk janë lejuar për të shkuar në vendin e punës. Më pas referoheshin edhe një vendimi të vitit 2015 të gjykatës së lartë që kishte mbajtur të njëjtin qendrim duke refuzuar një kërkesë të një deputetit të kuvendit në atë kohë për të mos e lejuar në seancë, për të marrë pjesë në seancat plenare, duke arsyetuar se për shkak kalendarit të punimeve të kuvendit, duke qenë se kalendari gjithmonë është i ngjeshur, atëherë masa e sigurisë arrest në shtëpi për një deputet do ta humbiste tërësisht kuptimin e saj dhe do zhvlerësohej. Nga ana tjetër, prokurorët arsyetonin se nuk kishte bazë ligjore që zoti Berisha të lejohej për të marrë pjesë në seancat gjyqësore. Megjithatë, avokatët e zotit Berisha e kundërshtojnë këtë fakt dhe çdo vendimarrje të SPAK ato e kanë ankimuar deri në këtë moment në gjykatën e posaçme, përfshirë edhe këtë vendim të fundit të SPAK. Nga ana tjetër, duhet të theksojmë se nesër prokuroria e posaçme e ka ftuar ish-kryeministrin, i cili po hetohet në ndyshimet për korrupsion në lidhje me procedurat e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. Pritet që zoti Berisha të shoqërohet në orën 10 ditën e nesërme për të dhënë shpjegime për herë të parë në lidhje me çështjen ku ai është duke u hetuar bashkë me dhëndrin e tij Amar Brëmalltezi dhe biznesmenin Fatmir Bektashi. Pritet që policia ta shoqëroi ish kryeministrin, i cili, sikur se thash, është hera e parë që pyetet në cilësinë e personit nën hetim. Në fakt që nga dita e nesërme dhe në vijim do të ketë zhvillime sa i përket çështjes Berisha, për faktin se në datë 24 gjykata apelit posaçëm do të shqyrtoj ankimimin e tij kundër vendimit të gjykatës së shkallës së parë që ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi me mbikëqyrje policore për zotin Berisha, e po ashtu i ka hequr të drejtën për të komunikuar me persona të tjerë përjashtë pjesëtarët e familjes, ndërkohë që në datë 25 janar pritet pra shftuar për të paraqitur dhe për dhënë shpjegime dhëndri i tij Jamar Brëmalltezi. Pra nga e marta e deri te njëjtën do të ketë zhvillime sa i përket kësaj çështje që lidhet pikërisht me atë që është konsideruar si afera korruptive e privatizimit të ish kompleksit sportiv Partizani. Faleminderit shumë Klodi për informacione. Faleminderit juve.